Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Edhe si fest kombëtare mban erë. Mban erë Qamet kur thot Berdalia ne jemi një vend me parfum. Ne hym këto vendet me parfum. Kështu që le të shkojmë pak jashtë, bëjmë një xhiro andej nga portalet e huaja për të marrë vesh çtuhet andej. Po, një shërbim ti, një shërbim. Hajde. Unë kam një të fortë njërë. Ta filloj, ta fillon se unë kisha më të fortë akoma. Fillo. Po lexoj që mjekët nukarin kanë filluar të operojnë pacientët me dritë elektrike. Sepse nuk kanë elektrik, nuk korrent. Mendova që është një niveli. Dhe bota që quhen mrekulli, domethënë habitet, ndërkohë që ne jemi lindur në errësirë. Ne kështu jemi rritur në errësirë. Kështu dim ta bëjmë. Jo, jo vetëm kaq, neve përveç se ka pasur periudha shumë të gjata para shumë pak vjetësh, domethënë tash i afër operuam vjerrin dhe mirë në errësirë dhe s'kishte dhe thonë dhe nuk jep garanci askush, thoshte po ta ikin dritat në mes bypassit, po s'kishte as mjeku, për pak u futa vetë ta operoja, domethënë. Pa ne mirë errësirë, po ne s'kemi as mjekët. Po s'kemi as ilaçet. Ne s'kemi as gjë. Kemi. Ne vetëm të vetme gjë që kemi si Ukraina, kemi pacientët të shkretët. Mirë, unë kam një lajm të trisht për të gjithë shqiptarët në Londër, në Angli, në fakt në gjithë Britaninë e Madhe, Polon, sepse ka disa thashe theme që çifti i shumë dashur, i shumë përfolur, Meghan Markle, ajo që ka bashkuar bashkë Princ Harry, britanik e kuksian, domethënë, eksakt, edhe amerikan, që janë lidhur bashkë, ka një çarje, një krisje midis kësaj dysheje shumë të dashur. Jo, mes, krisja është, më fal, ta specifik. Në mes të asaj. Nga ana asaj, ose në mes të asaj, edhe ngjan kështu si historia që përsëritet, sepse thashë themet që kanë qarkulluar thonë se ajo e ka tradhëtuar, e pas kërkësh tradhëtuar djalin me truprojën e saj, rojën e trupit. Po, dhe ky është një shembull për gjithë shqiptarët që kanë bërë para tashmë në Britani përmes shtëpive të, u them që të dashura t'i vënë truproje femra ose ja, kur, si Gaddafi, të bëjnë ata vetë truproje. Unë them që Harry ishte ky. Ai tjetri. Njëri nga ata dy, domethënë, që është duke u ndar, është mirë do ishte të vinte në Shqipëri për stazh. Pra si trajtohet grua, si ta bësh gruan që mos i shkojë mendja të tradhtoj. Ka disa metoda. Aha. Metoda parë që jep kartën e kreditit pa limit. Okej. Okay. Domethënë. Po ja ka dhënë ai. Këtë nuk e din, se këta janë që kornas këta të shtëpisë betore. Anglezët, ë? Çfarë kemi tjetër? Po lexoj në Australi. Ka plasur krapi. Po ka plasur në kuptimin e mirë fillë të fjalës dhe po sugjeron për përpiqjen të kuptojnë si ta marrin, sepse krapi ndërkohë bën dhe dëme në peshqit e tjerë, ku diun, pra shkakton dhe dëme në ambient. Dhe kanë vendosur që të lëshojnë ose kanë sugjeruar që të lëshojnë një smundje. Ku nuk e di pse kanë përzgjedhur herpesin. Duke që krapi e ha shumë herpesin. Mos e di. Unë njoh njërin që e ka ngrënë vetëm një herë dhe shpenduar shumë herpesin. Këta duan që ta lëshojnë herpesin nëpër ujëra për të kontrolluar popullatën e krapit. Unë do sugjeroja. Pa. Po të lëshojmë një flotë shkodranësh me tritol e me dinamit, ta zbardhin, e bëjnë krapin të flasin me vete. Edhe me buzë të fryra madje. Unë kam një tjetër lajm. Ai është krap showbiz-i ai, ai me buzët e fryrë. Me që më dole të showbiz-i, po këtu jemi të lajmet nga vendi. Desha të pyes nëse e ke dëgjuar atë lajmin që qarkulloi lidhur me lidhjet që kanë vajzat e showbizit ose lidhjet këtë marruaj. Ta ruaj. Këtë marruaj se këtu do ndalemi gjatë. Okay, të qiras me siç e quajnë njëra që njohun, Arment Recep Agaçiu, si kështë, Recep Agaçi. Nga më të mirë që kanë zjerë Kosovë. Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio.